Të Valb është kompania më e suksesshme shqiptare në fushën e transmetimeve televizive që për shumë vite komunitetit shqiptar në Amerikë dhe Kanada I ofron kanale televizive shqiptare me cilësinë më të lartë të mundshëm dhe me çmimin më të volitshëm. Gjithnjë në kërkim të mundësive të reja për të ofruar shërbimet më cilësore, tani Të Valb për komunitetin shqiptar sjell boksin High Definition, I cili mundëson shikimin e kanaleve shqiptare me kualitetin më të lartë që ofron teknologjia moderne pra me formatin High Definition. Ky është boksi High Definition, I ofruar vetëm nga TV Alb për abonentët shqiptar kudo në Amerikë dhe Kanada. Me boksin High Definition mund të shikonin mbi 50 kanale televizive nga të gjitha trojet shqiptare. Kanalet mund të shikohen live dhe me ko lokale. Ndërrimi nga një kanal në tjetrin bëhet për vetëm një sekond. Mund të shikoni të gjitha DVD-t, humoret e filmat shqiptar falas. Derisa të jeni duke shikuar një humor apo film, mund të kaloni në cilën do minutë të dëshiruar, para apo prapa. Mund të dëgjoni radiot më popullore, ku do nga vendlindja me kualitet të garantuar. Me opcionin catch-up, mund të shikoni çfarë do të dëshironi nga cili do kanal nga 7 ditët e kaluara. Vetëm zgjidhni ditën e dëshiruar, pastaj kanalin dhe në fund zgjidhni orën që dëshironi të shikoni. Gjithashtu, në çdo orë që jeni duke shikuar, mund të kaloni në cilën do minutë brenda orës së zgjedhur. Catch-up ofron një mundësi të shkëlqyer që të mos ju mbetet pa parë asnjë show, dokumentar apo seriali dëshiruar për shkak të punëve të përditshme. Është një mundësi që ofron vetëm boksi High Definition I TV Alb. Në ekstra, mund të bëni gjëra të shumta si për shembull, të kërkoni në internet, të shikoni emailin, luani lojra të ndryshme apo edhe parashikimin e motit. Me boksin High Definition, të ofruar nga TV Alb, të gjitha mundësit janë në duart tuaja që të kënaqeni duke I shikuar kanalet shqiptare kudo dhe kurdo. TV Alb është kompania më e madhe dhe më profesionale që ju ofron kanale shqiptare kudo në Amerikë dhe Kanada, e që mbulon shumicën absolute të komunitetit shqiptar. Bashkangjituni edhe ju, TV Alb, më afër vendlindjes.